hamjet që po bëjnë gjiron e rjetit. Të gjithë e dinin të vdekur i pastrehu i bashkohet familjes të ti pas shumë vitesh. Historia e një të pastrehu në Brazil, i cili është ribashkuar me familjen e tij, po bën xhiron e rjetit në gjithë botën. Historia e Joao Coelho Guimarães është e veçantë. Ai është ribashkuar me familjen pas një video të prerjes së flokëve, e cila u bë virale. Ai ishte larguar nga familja e tij për shumë kohë, më shumë se një dekadë. U raportua i vdekur nga familja pasi u zhduk dhe ka kaluar dekadën e fundit në rrugë duke mbledhur kanaçe për të mbijetuar. Ndërkohë kohët e fundit, një biznesmen me emrin Alexandro Lobo, i cili zotron një dyqan veshjesh për burra dhe shërbim berberësh, e pyeti njeriu në pastre nëse ishte i uritur apo donte diçka për të ngrënë. Lobo ka treguar se ai refuzoi ushqimin, por pyeti nëse kishte një brisk për të shkurtuar mjekrën e tij. Kjo ishte kur vendosëm ta ndihmonim në një mënyrë tjetër duke i siguruar një ditë bukurie, ka thënë Lobo. Përveç pastrimit të mjekrës, flokëve dhe mustaqeve, biznesmeni dhuroi gjithashtu tre këmisha, një palë pantallona, një xhaketë dhe disa këpucë të reja. Më pas, Lobo vendosi ta fotografoi ndryshimin në pamjen e tij dhe ta postoi atë në mediat sociale. Në një përpjekje për të frymëzuar sipërmarrësit e tjerë për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Postimi i tij u shpërnda dhe u pa nga familja e tij. Pasi u njoh nga familja, nëna dhe motra e tij u dhëtuan për të atakuar atë.